Antarët socialistë të Komisionit të Çështjeve Sociale dhe të Shëndetësisë, pasi kanë pritur për 30 minuta deputetët e djathtë, të cilët ishin në mbledhjen e grupit, kanë braktisur komisionin. Ka qenë kryetarja e komisionit Klodiana Spahiu, e cila ka sqaruar se përse deputetët janë larguar nga komisioni. Kemi pritur jo pak, po bashkë me përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit, Ministrisë së Shëndetësisë, me reporterët dhe me gazetarët, mbi 30 minuta dhe nuk kemi patur asnjë njoftim nga kryetarja e komisionit, qoftë edhe në sekretari, jo me ne antarët e komisionit. Kjo ishte një tallje dhe përbuzje me të gjithë antarët e komisionit, një neglizhencë totale. Ndërkohë, kryetarja e komisionit Albana Vokshi ka që e trëkëtoj një skenar të mazhorancës. Ditë të them që prej disa ditësh deputetët e mazhorancës po mundohen që të krijojnë 1001 arsye për të kaluar me një shpejtësi marramëndse këtë ligj në seancën e ditës së nesërme. Është një si një lloj skenari që mazhoranca ka përgatitur në mënyrë që ta kalojë ashtu sikurse edhe e hartoi këtë projekt ligj në mënyrë jo transparente, pa dëgjesat e duhura. Komisioni i Shëndetësisë është komision këshillimor për ligjin e arsimit të lartë, pasi përfshihen edhe fakultetet e mjekësisë dhe shërbimit spitalor.